Në Durrës si në Barbendin, po vijon fushat e vaksinimit kundër COVID-19, Shqipëria buzqesh. Një nga qendrat ku po kryhet ky proces është edhe sala Black Box në shkollën artistike Jan Kukuzeli. Siç duket nga pamjet, në ambientet e jashtme qëndrojnë në pritje të shkujdesur personat që do të vaksinohen. Çuditërisht, as në brendësi të qendrës së improvisuar, situata nuk ndryshon. Personeli mjekësor nuk është i pajisur me dorëza, siç përcaktohet nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, megjithëse një ambient i mbyllur nuk respektohet as distancimi social. Nga ana tjetër, sipas pamjeve, numri i personave që presin të vaksinohet është tepër i ulët. Ndërkohë, referuar të dhënave zyrtare, 94.500 vaksina janë kryer deri tani në Durrës. Mesatarja ditore gjatë javës së fundit është 600 deri në 700 për të 18 qendra shëndetësore ku po kryhet ky proces.